Kam tu pa letën e laks, të cilën e keni parë besoj tek ajo video me testera si që thash. Them të drejtën nuk da përdorën ndo një herë, kështu që nuk e ditë farë do t'i bëj. Ku ta qoj, është një paketim shumë i mirë, sa dhe që bët me gishta. Dhe nështë e dikush mund da përdori, nuk e dikë, kështu që do t'a letë tek koshi. Tek koshi plastik, do me të një koshi, po. Këtu me gjerët e tjera. Qëpar kam tjetër këtu? Këtu kam një pasqyrë të TDI, të lenteve. Mini, fusë këtu sepse do më duhet, kam këtu paletën time shumë të bukur të Charlotte Tilbury, sepse dua ta marrë me vete, është kjo dashuria këtu, shumë gjyra të bukura. Tjetërën e që kisha e kam dhuruar. Këtu kam disa furqa që i kam double-sided dhe nuk dua t'i lë tek mbajtse, se do prishen. Edhe një nga maskarat mini që kam të Charlotte Tilbury. Për momentin kjo është me kaq produkte sepse nuk kemi lëvizur që prej 50 ditës. Është dita e 51 e karantinës sot. Këtu është kutia një herë e këto trios Kathleen Lights me briogeon, me këto essential oils që kishin si për edhe disa gurë, pa ta folur për to tek një make-up news që kam bërë, që në fakt duhet ta quaj tani beauty news, duhet të ndroj emrin. Edhe është shumë e bukur, nuk e ha dot të kuti, më pëlqen shumë. Më bën dhuratë dhe I'm so thankful. Këtu tjetër kam këtë të quhej të mini sauce me pambuqe për tonikun. Këtu kam përdorur këtë kutin që është shumë e fortë për të mbajtur këto paleta, të siç e shikoni janë një ozot. Ky është Blue Bloody i Jeffree Star. Tani këto siç thash nuk janë shumë të pasta, se unë përdit po bëj makeup edhe bëhen shumë pistë dhe fluturojnë pluhurat. Po, kjo është paleta The Blue Blood, edhe si që mund të shikoni, e kam përdorur, edhe më ka dalë paleta perfekte për kur bëra serinë e planeteve, sepse janë kaq të mbarë pjesa e eyeshadow, sa mund të përdorja me furqa për fytyrën. Dhe këto janë produktet ngjyrat më të përdora, Blue Blood për shumë ka patur një kuror këtu dhe ka ikur. Shumë e bukur, jam shumë e lumtur, është një cilësi super, shikoni sa e madhe që është. Edhe vendos këtu në fund. Kam paletën më të bukur e cila shikoni si është bërë pisa zot, me çfarë është bërë këtu. Paleta Tati Beauty-t Volume 1, edhe nuk e kuptoj pse se ka të shkruar Textured Neutrals. Është mendoj një gabim që bëjnë shumë brendet e reja që në paletën e parë nuk vendosin emrin e paletës, po vendosin vetëm logon. Dhe kjo është paleta. Shikoni, ka një pasqyrë shumë të madhe, por mund ta është e gjitha e kthyeshme sepse ka menduar për make-up artist. Dhe kjo është paleta. E keni parë, ngjyra fantastike, këto dizat këtu janë si no other. Nuk e përdor sa duhet, thënë të drejtën, sepse nga që përdor shumë ngjyrat. Ose të shikoni pak se është bërë me gishta, duke për shkak se e mbaj, duke vendosur duart nga pas, është bërë gjithë gishta. Për shkak se unë përdor shumë ngjyrat në ditën e përditshme, gjithashtu edhe në Instagram, nuk e përdor shpesh, po jam e sigurt që duke u rritur do ta përdor më shumë. Kjo është paleta që e keni parë shpesh, që është me i kam vendosur unë, kam madje edhe mbajtësit kur i kam bler veç. Këtë jam blash nga Color Pop. Ky është një shadow, një diçka për fytyrën nga Ingloti. Kjo është një ngjyrë nga Color Pop, është Glass Ball, shumë e bukur. Pjesa saj videos që thash për Color Popin. Kam paletën e Anastasia's Cream Contour, të cilën e përdor shpesh për kur dua të bëj make-up dramatik, po pothuaj se asnjëherë për ditët e përditshme e përdor më shumë. Paleta e parë e Color Popit, po jo e parë që kam bler unë, tani kanë ndryshuar këtë formati, është Yes Please, që më keni parë ta përdor shumë. Është paleta me ngjyrën të verdhë më të ndezur që kam, shumë e pigmentuar. Kjo ngjyra këtu Butter Cake, mos gaboj sa quhet. Po, është goldi më i ëmbël, por jo më reflektivi, se ja kalon ajo e Good Sportit, po kjo për mua ka qenë magji kur e kam fatur në fillim vetëm këta. Paleta tjetër e Color Pop është Sweet Talk, për momentin s'po e përdor shumë, prandaj nuk e kam lënë këtu, por kjo ngjyra këtu është super shok, që thotë është formati këtu i presuar në një paletë. Gjë që është një inovacion, sepse për të qenë këtu duhet të mbyllej kapaku që mos thahej dhe përsëri dhe thahen, kurse kjo nuk duhet të thahet. Këto janë dita, të cilat janë shumë të bukura dhe paketimi është super. Ky bën një bestseller i Color Popit edhe për të gjithë këtë detaje, domethënë që ka.
Kam paletën e tarë që e keni parë, kjo është The Clay Play volume, nuk e di 2 më duket, është për bronzing, ka këto ngjyra të matë të syve që mendoj që janë shumë të mira kur do t'i bësh make-upin dikujt në moshë, që nuk do fare xixa apo ngjyra të roz, dhe unë i përdor shumë për vetullat kur bëj make-up të ndryshme që dua vetullat make-upit për foto, do me thënë që dua vetulla shumë dramatike, dhe këtë përdoj contour, bronzing, një palet që jam shumë e lumtur që e kam, sepse është shumë e përdorshme në variacione të ndryshme. Kam paletën time të Anastasias, paleta e parë që kam blerë unë, e Anastasias është Carly Bible. Nuk e di pse fiksohen me paletat limited edition, që pastaj nuk janë më as të promovueshme nga firma. Për këtë më bindi ta merja Regana, sepse as nuk ja kisha hedhur syt. Edhe kjo ka pasqyrën këtu, jo shumë të madhe, por që kthehet e gjitha. Këto janë ngjyrat e mia të preferuara nëse vini re me kujdes paletat e mia. 2 hours later. Ngjyra fantastike dhe është fix paleta për mua, por nuk e di pse se përdor shumë, po nga që jam rehat me këto të Colourpopit dhe diçka që s'pëlqen nga paletat e Anastasias është që kanë shumë kickback. Kur vendos furçën, shumë pluhur dëshon në paletë dhe më duket sikur pa harxoj. Do t'ju tregoj paletën Soft Glam, teknikisht kjo nuk është e imja, është e Hermes. Okej, u fokusua. Ka ngjyra fantastike them të drejtën, por siç thash, unë s'përdor shumë të ngjyrat e tokës. Paleta tjetër e Hudës, jo paleta vetëm e Hudës që kam, për produkti tjetër është kjo Neon, ngjyra e jeshile. Shumë shumë e bukur, them të drejtën është diçka shumë e veçantë, por nuk do thoja që është pjesë e pritshmërive të mia. Ngjyrat janë si toppers, nëse keni parasysh pra si didhat përfundimtare që mund vendosësh, nuk janë shumë pigmentuara. Ndërsa këto mat janë mjaft të pigmentuara dhe më pëlqejnë, kam përdorur edhe në luke të ndryshme. Kështu që them të drejtën këtë paletën e përdor më shumë vetëm për këto të dyja. Paletë tjetër që kam është kjo Wet n Wild, kjo është Nude Awakening. Të jemi sinqert, këto drugstore-t pothuaj se si përdor fare, dhe pse kualiteti nuk është i keq, po kur ke më mirë, përdori gjithmonë ato. Si që shikoni të zezën e kam prekur pjesën metalike, sepse i kam hedhur spray, fixing spray, e kam bërë si tip likuide dhe kam lyer duart me të zezë apo trupin kur kam bërë ato make-upet për planetet. Kam lyer dhe kafen. Është një palet që e kam shfrytzuar më shumë për të zezën dhe të kuqen, them të drejtën, por është mjaft e mirë. Një pigmentim aty, por që për drugstore është mjaft e mirë. Unë e përdor e mbaj për të bërë ndoshta në një video në të ardhmen. Kjo është Elf The Blushed Palette, ka një pasqyrë mjaft të madhe dhe ka këto 4 ngjyrat e nuancat. Të rozat janë shumë të ngjashme, them të drejtën, nëse edhe live edhe në kamerë duken si njësoj. E kam përdorur më shumë për trupin kur kam bërë ndonjë nga make-upet që më keni parë në Instagram, po jo se e kam vendosur sepse janë shumë të pigmentuara, por it's nice. Kam këtu paletën time, oh më rrai. Paleta ime e parë që e kam fituar në një giveaway, kur kam qenë shumë e vogël, domethënë në 9 vjeçare diçka e tillë, dhe e kam pasuruar edhe këtë se mos ma hante njëri, kupton, do më duhej mua tash 20 vite. Dhe tani nuk kam ku ta çoj. Mendoj që ka ardhur momenti apo jo, ndoshta e ruaj për atë videon që thashë produktet më të vjetra. Okej, këto ishin paletat e mia. Nuk e di sa janë, pritim numrin për kuriozitet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Këto të blashit s'pojën logaris, as ato të Wet n Wildit të voglen. 18, tha? Okej. Kalim tek pjesa tjetër. Këtu janë My Face Products, paka shumë. Këtu kam disa bijou, edhe të futurat të gjitha në përkutia. Këtu është një orë gold që më duhet të regulloj ripin. Këtu kam, si që thash, bijout. Nuk kam ku t'i lë tjetër, kjo është plot. Tu kam spongjet, kam njërin spongje dhe tjetërin e kam përdorur. Teknikisht, më thënë, supozohet që të kjo kutia këtu, për t'i bëj pak zoom, janë të gjithë të korektorët e mi. Tani t'i het një syun, se ndoshtë ta heq në një që, se e më bërë të maqë. Kam këtë të Wet n Wild, po mendoj që du të ketë edhe ndonjë pak shpirt brënda, kështu që do t'a heq ka aty, do t'a lë lartë që t'a përdorë dhe t'a mbaroj. Makeup Revolution, kjo është Conceal and Hydrate,
i preferuari im, edhe kjo ngjyrat së shtatë është fix për lëkurën time. Ky është Colourpop No Filter në ngjyrën Fair 08, është shumë i hapur për mua dhe i kam përdorur pothuajse vetëm për fotot, kur më dashur që të bëj luke më dramatike, funksionon mjaft mirë. Liquid Camouflage të Catriz, ky është numri 001 dhe ky është pak i hapur për mua, por e përdor kur për syt apo për luke dramatike, siç e thash. I Jeffree Star, edhe ky është korektori më i bardh që kam, edhe shqyrë që e kam, sepse e përdor për luket dramatike, siç thash, i cili nuk po don të fokusohet, ta bëjmë kështu. Fokus. Okej, okay, fokusua. Paketim yll, më bëhet shumë qefi që e kam, edhe kur ta mbaroj me siguri nuk do ta hedh. Këtë të Pretty, të cilin është bashkë me këtë foundationin, dua të bëj fakt një video, kështu që nuk do ta hedh këtë korektorin, por sapo do bëj videon, besoj se duhet ta hedh sepse ka ngelur shumë pak. Korektorin e Flower Beauty, shumë i bukur, më pëlqen shumë, nuk më pëlqen shumë kjo furça, them të drejtën. Kjo furça është kështu si shumë e çuditshme, por dhe nuk më merr shumë produkt kur e merr, por korektori është mjaft i mirë. Kam këtë të Elf, që është Kame Concealer, them të drejtën është i errët për mua, por dhe nuk e kam përdorur pothuajse fare, për ta mbajmë. Kam këtë të Kiss Me dhe këtë se kam përdorur shumë, duhet ta përdor, po kam edhe foundationin dhe dua të bëj një review. Dua të bëj një seri me review foundations, më thoni nëse jeni të interesuar. Më duket se ky është që kur. Okej, okay, këtë do ta hedh, se ky ka mbaruar, më që kam dhe tjetrin. Këtë po e hedh dhe ky është numri 08 i Colourpop-it. Okej, okay, hoqëm dhe një produkt. Tjetër, këtu kam këtë foundationin e Deborah's që duhet ta hedh, është me këtë formatin kështu si tip Korean Beauty, po është shumë i errët, domethënë nuk do ta hedh, do shoh nëse mund t'ia jap dikujt. Primerin e e.l.f., The Putty Primer, e përdor ndonjëherë këtë, është nga këto që tip silikoni që mbush poret, po i mbush edhe me papastërti, kështu që se përdor shumë. Dhe Jeffree Star, që nuk e di çfarë ka ndodhur me këtë, çfarë i ka rënë sipër dhe nuk lahet, vetëm po ta gërvish, është pudra, o zot, ka një aromë shumë të mirë. Dija që do donit që ta hapja, kështu që prandaj e hapa. Kam këtë pudrën e Catriz All Matte. Kam dhe foundationin e kësaj, kështu që ndoshta, apo jo i kam bërë, jo i kam bërë review në kësaj, kështu që këtë nuk kam që dua. Do I need this? I don't need. Më unë nuk përdor asnjë pudër, kështu që këtë do ta heq, nuk do ta mbaj më. Do mbaj këtë të Jeffree. Kam dhe The Coty Air Spun. Unë po thoj se së përdor asnjë pudër, po kjo është një nga këto produktet ëndër që kam dashur, se tati në YouTube e lavdrona shumë, kështu që kam këtë të dyja. Kam dhe këtë të Colourpop-it, që mendoj që dhe me këtë do të ndahem. Është The No Filter Setting Powder, shumë cute, e vogël dhe mjaft e mirë. Them të drejtën i mbush shumë ato poret dhe duket sikur i hoq me Photoshop, por unë po thoj se përdor fare dhe më që kam të tjerat do t'ja jap dikujt që mund ta përdorim. Okej. Okay. Këtu mbrapa, siç e shikoni, kam highlighterin Wet n Wild I'm So Lit. Kjo është highlighteri më blinding që ekziston. Do të hedh këtë, kjo është një pudër e Avonit, është e errët them të drejtën, e ka pas të pasionit bukur këtu. Do ta hedh këtë se nuk e përdor fare. Kam highlighterin e Idealja do ishte të kishte vend për çdo gjë, por paktën po lëre pak vend. Do shta po mund të vë tani këto highlighterat. Jo, mund të vë këto highlighterin kështu. Këtu kështu. Okej, okay, për lë kështu për momentin. Këtu kam këto BB krimet e Avonit, që them drejtën nuk e di, a janë akoma në shitje fix këto, që t'ju bëj një review, po janë çik të errta, kështu që do t'i heq fare këto. Kam dhe një tjetër, kam dhe këtë këtu. Nuk e di, nuk e di. Okej, okay, do t'i lë për ndoshta këto. Nuk e di çfarë do bëj me këto. Këtu janë foundationat e mi, dhe kjo kutia këtu. Nuk del kjo këtu, është kutia e foundationave. Këtu kam disa primers, edhe të kjo tjetra kam disa primers për t'i tregoj. Këtu të dy kutijat janë me primers. Këtu, si që shikoni, për nëse nuk e shikoni, këto janë dy gotat me furqa, furqat janë pothuaj se të gjitha të lara, sepse thjesht kam furqa që përdora sot këto blut, edhe këto janë The Face
edhe këtë syve. Do doja të kisha një nga ato të mëdha, por pastaj s'kam as ku e vendos, kështu që do të mjaftohem me këto. Me largoj pak për të parë. Këtu tani kam highlighterin e Fenty Beauty-t. E keni parë. Kam këtë La Cipria të Debra Milano, të cilën them të drejtën e përdor shpesh si bronzer, me që është ngjyra perfekte. Kam highlighterin tjetër të Makeup Revolution, që e përdor pa fund, të më thënë thërë më shikoni glowing me ngjyrë gold, është kjo highlighter. Kjo është i të njëtës linjë, si mbyllet. Kjo është Golden Light. Nuk e di më në shqitje, pa Makeup Revolution i ka super highlightera. Kam këtë blushin e Alima Pure, është ngjyra pink, sa e bukur ka këtë letrën, është kjo ngjyra këtu. Kam The Elf Perfect Finish HD Powder, pra për kamera e tjerë tjerë. Kam highlighterin e Laura Geller, kjo është ngjyra Gilded Honey, keni parasysh që është e preferuara ime. Dhe Fenty Beauty, kjo është bronzeri Shady Beast që keni parë disa herë në këto my mini stuff. Okay. Si që thash, këtu kam disa primera, kam këtë primerin e Elf që përdora sot. Është shumë hidratues, po mua më duket si tip silikoni që mbush poret edhe it's good. Foundation i rëshqet shumë mirë. Kam primerin, kjo si tip eliksiri të Flower Beauty, më në gjëmë të bukur nuk keni parë, shikoni pak. Okay, shikoni pak sa e bukur që është. Si tip vaj me dzidza, shumë shumë i bukur. Kam këtë contour stickun e Benefit, Hula, është i preferuar i im, thënë shkrihet në lëkur. Dhe primerin ky i Farsalit, ky është Gold Elixir, Rose Gold Elixir. Primet e tjerë që kam është ky i Too Faced Hangover RX, një të Goshit dhe një të NYX, të cilët janë të gjithë hidratues, sepse mua më duhet gjithë hidratimi i mundshëm. Okej, okay, më duket se mbaruam edhe këtu. Tani unë këtu kam këtë mbajtjen e lezetshme të Juno Sponge-it që nuk dua ta hedh, ndoshta i gjej një mënyrë për ta përdorur. Kam një tester parfumi. Kam këtë eyeshadow e Maybelline që është një super highlighter kur nuk ekzistonin highlighterat në Shqipëri dhe do ta hedh. Kam këtu kjo është Lord & Barry, një eyeshadow shumë i bukur. Kam këtë të Debra Milanos, është Real Brown Eyeliner, por unë do ta hedh sepse është thar fare, nuk bën asnjë lek. Themi neve. Kam këtë të Goshit, shumë e bukur. Kam këtë të Alima Pure, sa cute janë këto si karamele. Kjo në fakt është një eyeshadow e Colourpop-it, thjesht e kam futur këtu, është ngjyra Tea Garden. Dhe si që shikoni ka këtë refleksin shumë të bukur. Do t'ju bëja të video nëse doni për të parë swatches. Shikoni, është kaf, është green. Këto të rinë këtu. Kam The Blendeful edhe i mbaj këtu të dy Blendeful. Qëfar kam tjetër? Tu kam këto mbajtset e kompaktëve të Colourpop-it, para se ti vendosja të paleta e madhe, janë Bosch, magnetike. Për moment janë Bosch. Kam këtu qërpikët, të janë Crystal, të Reganës, tu kam një Alba Lashes, Xamil, Bridey tjetër që kam, kë kam këtu, Moonchildi dhe Bridey tjetër. Kam një foundation të Colourpop-it, stick. Së të tregova foundation atun që kam, harova, ja të jo tregoj tani. Ky është një stick i pa hapur, kur bleja, i kam bler në fillim me idejnë që e sigur që do më pëlqenj, po them dhe nuk më pëlqenj. Kam këtë të Charlotte Tilbury, po i vendos këto. Këtu kam një Makeup Revolution mascara të pa hapur akoma. Kam lënë këtu. Kam këtë wandin e Charlotte Tilbury, që është pak i errët për mua dhe nuk e kam përdorë, është highlighter, po ndoshta kur të nxihem në ver, nëse do kemi plasë si vjet apo vitin tjetër, do ta përdor. Këtu kam disa xixa. Këtu kam produktet që përdor ekstra, si për shembull një eyeliner, do thonë një eyeliner nuk është ekstra, po është për mua që se përdor asnjëherë eyeliner në këtë formë, e përdor vetëm për rastet kreative, të make-upit kreativ.
Okej. Ky është në gjithë si pari që pyhej që kam blerë, duke munduar të kursia lek, po është një shit, mos e bleni. Dhe blini këtë të katris, lash glue, është ky që përdor sa herë vendos lashes. Ky është glitter glue nga Too Faced, është një mrekulli bërës, nëse doni që make-upin në sytë tuaj të vizulloj, të ndriçoj, ky është produkti që duhet të vendosni përpara. Kam këtë kitin për ngjyrosjen e qerpikëve që kam bërë një video, do t'ua lë këtu lart nëse doni ta shikoni. E kam përdorur vetëm atëherë dhe pastaj kam përtuar, kështu që do t'ja jap dikujt që do ta përdor. Kam dy paletat e Maybelline, të cilat u kam treguar që s'më pëlqejnë, por që edhe mund të përdoren. I kam ruajtur në rast se dua të bëj ndonjë video për drugstore, po krahasime, po diçka të tillë. Ktu është paleta më e përdorur gjatë serisë së make-upeve për planetet, është një Rival de Young Rainbow Shimmer Palette. Ka highlighter me ngjyra të ndryshme, kjo ka refleks të bardhë, kjo ka refleks jeshil, roz, blu, super paletë, them të drejtën. Dhe highlighting i preferuar që mund të harxoj tani, sepse kam 500 highlightera, po këto ja kam rekomanduar çdo kujt, është i Gabrinit në numrin 02, pak a shumë imitim i The Balm, super highlighter. Kam dhe paletën time të parë këtu, që është kjo Rival de Young XXL Rose, dhe mendoj tutoriali i parë që kam në kanal, duke u munduar që ta bëja të funksionon të këtë paletën, po në të vërtet e kam përdorur, dhe i sa rritë të kisha në disa paletët të tjera, dhe e përruaj akoma për ndoshta ndo një video. Këto të gjithë këtu që shikon janë setting spray, kam Morphin që nuk po dua ta hedhë, sepse është i preferuar i im, ky i siu. Këtë të versionin e Jeffree Star, që ka aromë lule shtrydheje, po të më drejtën më përqenë më shumë ky. Kam këtë të markë i Avonit, më keni pyetur ashtë i mirë, nuk ua sugjeroj shumë të ndrejtën, tani që kam parë që ka dhe më të mirë, së është shumë i fortë. Por e përdor në njerë për luket kur thjeshtë më sargjër të tjerë. Flower Beauty, amazing setting spray me një sprucues shumë të mirë. S'dua të hargjoj. Cover FX, amazing sprucues gjithashtu, ka qikë si dita, më përqen shumë, e kam përdorë shumë. Kjo është një aromatizues, Revolution Hyaluronic Fix, edhe kjo më përqen, edhe munduar mos të hargjoj pas taj kur jam kujtuar. Këtu kam një parfum, që se di gjdo ka këtu, Viva La Rock, po mua së më përqen këtë lojtë parfume, e kam futur këtu. Setting spray të Catrice, i cili po më mbaron të në të drejten, e kam ruajtur për ndo një video, edhe What a Wild Rose, dhe këte e kam ruajtur për ndo një video. Këtu kam disa kundra djerës që më duhet t'i hethë, në shumë këto du t'a hethë se nuk funksionojnë më për mua. Ishte njëherë një koj që blia këto të thjeshtat, pa lumine këshu dhe më funksiononin tani, më duhet të marrë këto dhe heavy duty me spray, kështë i rius apo bleba. Që të tregoj foundationat. Ju thash që kam The Pretty by Fleur Mar, të cilën dua të bëj video, si që thash. Kam këtë të Deborah's, jo Deborah's, Revlon, i preferuar im për gjatë verës. Fenty Beauty, të në të drejton një zhgënjim. Catrice, i preferuar im për full coverage dhe me për lëkur të thatë. Wet n Wild Photofocus hidratues, u bëkoj që se kam përdorur, në fakt më përqen. Ky Avon Calming Effects Illuminating, më përqen shumë, shumë i lehtë, nëse keni fytyr problematike nuk është këtë për ju. Prime and Fine, ky është i Catrice, është një tip zbardhues si për foundation, po nëse keni foundation matë që doni të zbardhni, ky funksionon. Nëse keni një hidratues dhe ja hidni këtë, foundation i bëhet matë, prandaj s'm ka pëlqyer shumë. Por funksionin e bën vetëm për foundationat matë. Revolution Concealer Hydrate Foundation i super foundation, po fëtreshi është shumë e hapë për mua, duke që a marrë fështatën. Këto janë dy stiket e Colourpopit, janë foundations, 27 fair dhe fair 20. Këto janë në një nuancë më larë njëra tjetërës, janë të nëntonit neutral, gjë që nuk para gjendet shumë në për foundation. I kam përdorë më shumë për make-upet që bëj për kamerë, se mos të arjektët të tjera. Kam këtu të Kiss Me, që më duhet ta përdorë në një video, dhe kam këtu të Milanit, mos ga bëvë shka kjo këtu. Concealer Perfect, kjo është 00 Light Natural, po të në dritën është e erët për mua, 00 është e erët. Ka dhe disa variantet të tjera, 00A më duket që janë më të hapura.
Dhe Flower Beauty Light Illusion My Favorite Foundation, po këto janë të dyja vetëm në Amerikë, kështu që. Këtu poshtë kam produktet për trupin, disa produkte që si kam përdorur akoma, si toniku. Ky është një vaj për trupin që kam blerë për masazhe etj. Është i Weledës. Edhe duke munduar që të luftojmë atë celulitin, keni parasysh. Një shampo, këto shampot kanë një tjetër aty. Janë shampo trupi që unë i ruaj për udhëtime, që mos i përdorim. Këtu kam My Sheet Masks. Këtu kam gua shanti me për masazhet e fytyrës. Shumë bukur, është një rose quartz shumë i bukur. Këtu është një sirtar që nuk është edhe aq i bukur si të shikoni. Kjo është plot me kutiash, bijush. E di që jeni kurioz dhe për manikyrat e mi, kështu që do ju tregoj. Kam disa nga Avonit, të cilët janë edhe disa nga të preferuarit e mi. Kjo është Nutitude, një nude. Kjo është manikyri që kam patur disa ditë, është Playful Wink. Ky është Mineral Crush në ngjyrën topaz, është kjo jeshilja shumë e bukur. Këtë e mora sepse më pëlqeu shumë ngjyra, sa thash, ok, thash po e marr. Por siç e prisja, domethënë, që prandaj nuk blej edhe firma të tjera se këto që jashtë këtyre që më pëlqejnë, është se ka filluar të thahet dhe nuk e kam përdorur shumë. Është plot edhe ka filluar të thahet. Furçën e kam mjaft të mirë. E ky është i vetmi më duket që kam për momentin të këtij formati. E gjeta dhe një tjetër. Okej. Okay. Këto janë manikyrat e mi më të përdorur. Nuk mund të them që kam marrë gjitha ngjyrat, po kam marrë të gjitha ngjyrat e ngjyrave që më pëlqejnë. Kështu që kjo është edhe linja më e përdorur nga unë, është linja që zgjatet më shumë në thonjë mendoj, edhe që duket më bukur, edhe të janë bërë gjithë pluhur këto. Tani disa si që shikoni, kanë filluar të prishën dhe më duhet të hedhë, për shumë këtë duhet të hedhë. Kjo ngjyra, kjo është numri, nuk e pas kam mbrajtur këtë numrin, ja kam hequr, është një nga të preferuarit e mi. E verdha me 2-3 të kaluara në thonjë është shumë e pigmentuar edhe më pëlqen. Kjo gria më duket se është tharë, më duhet ta jo është tharë, tharë, duhet ta heq. Kjo lilaja është shumë e bukur, në fakt në thonjë duket shumë si e zezë, po mua pëlqen shumë, mua pëlqen të gjitha këto ngjyrat që janë shumë të errta, për shembull si dhe kjo këtu, por që nuk janë të zeza, por dikush nga larg mund mendoj që janë të zeza. Janë të preferuarit e mia këto dy ngjyrat. Jeshilja për ta thyer. Këtë e kam marrë për qef, domethënë, një dy ngjyra të ndezura, edhe i kam përdorur shumë gjatë make-upeve që bëj për t'i koordinuar. Kjo është një ngjyrë shumë e bukur, të cilën e kam blerë se kam vënë shumë edhe sigurisht ka filluar të thahet. Manikyrat që nuk kushtojnë shtrenjtë zgjasin dhe më pak sigurisht. Kjo roza është prishur fare, kjo roza s'm ka pëlqyer. Kam menduar se është më e bukur, por jo. Mos e blini, është numri 48, mos e blini. Një nga këto që kam pas marrë tek shparja diçka të tillë që janë me ulje do t'i keni hasur dhe ju dhe këto nuk thahen kurr. Tu dallon dhe cilësia disa manikyrëve që kur i blen më shtrenjt nuk prishen. Fund u fut në fokus. Kam këtë manikyrin e Flormar që më pa të dhuruar Flormar të ndërës kam përdorur, kam përtuar të aprovoj. Linja ime e preferuar e manikyrëve është kjo e Rival de Young. Shikojni pak, këto janë edhe manikyret më të pëlqyer, më të komplimentuar që kam. Ky është një duochrome ose multichrome ndoshta, me që ka dhe gold dhe jeshile dhe roz. Një dita, kjo është nude metallic, kjo është chrome metallic. Kjo nuk është se ka shift në ngjyrë, është thjesht të ditat e bardha. Dhe kjo tjetra është shumë e bukur, por më e vështira për të hequr, sepse lën leca pika shumë të forta në thonjë. Por shikojni pak sa e bukur është portokalli me këtë shifting gold, shumë të bukura, shumë të veçanta, ja vlejnë lekët të gjitha. Kam dhe këtë të Avonit që harrova t'ua tregoj, është ky metaliku, të cilën e vendosa kur bëra make-upin e hënës, shumë i bukur, shumë metalik. Kam këtë të Essence, që se kam përdorur shumë të ndrejtën, dhe pse është shumë i bukur me dita, po këtë dita janë vështirë për të hequr. Dhe ky jeshili i inglotit është një dashuri. Më ka qenë si dhuratë tek masterclassi i Henrit, Henri Gjata, dhe është një dashuri, unë e kombinoj gjithmonë me këtë jeshilen.
dhe del një super kombinim ose i lyej me jeshilen kur dua të kem jeshile, pastaj kur e shoh që po i kanë manikyri, i vendos këtë sipër edhe duket sikur kam një fresh manikyr pa u lodhur për ta hequr parin edhe të vendosur tjetrin. Okej. Okay. Kam këtë me xixa, po që kur do ta vendosësh në gishtë asnjë nga këto konfetit nuk del në gishtë, kështu që nejse, kam këtë katërshën këtu, që si që po ju thoja, ka pas fituar në një giveaway, ose të emër gjithë pluhur, dhe unë në këto i ruaja. Se për qëra i ruaja, nuk e di. Kam një probleme vetën time, kam padur këtë duke u rritur, tani po mundohem ta luftoj. I ruaja gjëra, dhe për shembull këtë i ruaja, se do, me që ishte kështu e bukur, thoja do ta vendos diku, pa e hedhi në top fare dhe ta hedh pastaj. Njëri nga këto mbaj mend që ka pas pëlqyer aq shumë dhe nuk e përdorja se nuk doja që të më mbaronte. Edhe tani ja ku janë, janë thar fare. Këtë kam unë si mos ta kem hapur fare pothuajse, kështu që po shpresoj që mund të bëj punë akoma. Hey, mund të funksionojë, do të thënë kjo shumë i bukur, unë ta lë këtu lart që ta përdor. Këtë tjetrin nuk e di. Ah, kanë këtë aromën që më kujton fëmirin time dhe giveaway që merja pjesë pa fund në YouTube dhe ka pas fituar dica, të them të drejtën. A thash dica? Disa? Tu janë produktet për flokët, kam këtu këto të Fatmarelës, edhe vaj, aty është maska Fatmarelës, kjo është një sprucë që bëj për të lagur flokët, kjo është një spray protect i Avonit për të mbrojtur nga nxehtësia. Kjo është për të mbajtur flokët më të drejta. I hedh kur pjesëtoj flokët ndonjëherë. Ky është një repair and care të Pantene, them drejtën e kam bler, po se kam përdorur shumë. Ky është një tip kremi që e kam përdorur, siç e shikoni, nga Isan Haitmë. Nuk e dija që e kisha këtë gjelin, kur u mundova të bëja prishet e dushi, ato flokët slick back për fotot që bëja, aty kam disa shampo, filloj shiu më duket. Këtu është hollu e thirë, me sa nuk e di fare që shkjo për bojrat, I don't know, dhe këtu janë disa gjëra të tjera. Ka filluar një shi dhe nuk e di ndoshta dëgjoni, këto janë në produktet që do të hedh ose do ja dhuroj ndokujt, do me thonë, më duhet t'i seleksionoj, se s'kisha kuti ku t'i ndaja. Kështu që ky është edhe progresi që patëm në këtë video. Dhe kjo ishte videoja, ndërkë kam vëzhe këtë dritat. Ishte një video gjatë, por për të gjithë ju që donit video të gjatë, donit të shikonin çdo produkt që unë kisha në make-up, në koleksionin tim, do me thënë. Edhe për këtë doj që ka qef këtë organizimin apo të kaloj produktet dhe gjoj zhurmet e tjerë si puna ime, kjo ishte dhe videoja ime. Uroj t'ju këtë pëlqyer, edhe falendej që më ndoqët, bëni like nëse s'keni bërë akoma dhe subscribe për të bërë pjesë e familjes, edhe do të shihemi të martën tjetër. Ju po fort, falenderit që jeni me mua deri në këtë me siguri 40 minutë video. Këpë të fort, mëra!